Juli nga cmon Romeo në përlidhjen që Donaldi kryoj në Big Brother VIP 1 me Beatrix Ramosaj. Lidhja bujshme Donald Veshaj dhe Beatrix Ramosaj është i kësyrë sërish në vëmëndjen e publikut. Së fundmi aktori humorit Julian Deda ka pyetur Romeon për lidhjen që i vëllai kryoj në shtëpin më të famshme në Shqipëri. Romeo zu ngosht nga pyetja dhe nuk deshi të jap komente e lidhur me këtë fakt. Ndërsa në rjet po komentohet se erdhi si ngacmim direkt i Julit për Romeon, duke qënë se Donaldi është pika ti e dobët. Jul Deda thot, u lidh dhe u qlidh brënda. Meriton Mjekiqi ka qënë në kuadrë të lojës. Romeo Vesha i përgjigjet, i lidhur ishte, si të gjithë. Jul Deda, po ishte, por u lidh me tjetrin brënda dhe u qlidh. A je këtu apo nuk je këtu? Romeo Veshaj, a, unë po flisja për... Jul Deda, a e ke parë tja të Big Brother apo nuk e ke parë? Në fund Romeo i thot, jo, nuk e kam parë.